Në kulmin e debateve për sterilizimin, Kryeministri Edi Rama ka thyer heshtjen duke i dalë në mbrojtje konvencionit, cili deri më tani ka vënë pranga ish-zëvendës ministrin Klodia Riepaj dhe biznesmenin Ilir Rapaj. Kreu i qeverisë nuk e fshi krenarinë për ndryshimin që ky shërbim ka sjellë në kirurgjinë shqiptare, teksa thekson se kurdo që ka shkelur kontratën, do të përballet me ligjin. Sterilizimi është një nga kontratat dhe një nga punët më të bukura që ne kemi bërë. Me atë kontrat dhe me atë transformim ne kemi ndryshuar shëndetësinë shqiptare, nëse në procesin e asaj kontrate individët të caktuar kanë hyrë në gjunah me popullin dhe me adheun cilit ne i shërbejmë, do paguajmë. I bindur se përgjegjësia është individuale, kreu i qeverisë nuk përjashtoi ndryshimet të qeverisë në ditët në vijim, ndërsa hodhi poshtë mundësinë e zgjedhjeve të parakohshme parlamentare. Do duhet prisni me pak ditë sepse asambleja do mblidhet shpejt. Mos humbni kohë me këto fashë teme që janë për nën çadrën e plazhit, por nuk janë për të humbur kohën këtu. Një komend Rama e kishte edhe për pezullimin e fondeve i partë, për të cilin tha se në rast se hetimi i bërë nga zyra europiane kundër mashtrimit, do të ketë dhëna për SPAK, ai do të mbështesë punën e organeve të drejtësisë. Nëse raporti që nuk ka dalë akoma do të ketë të dhëna që janë të dhëna të cilat nuk i takojnë të tjerëve, po i takojnë organeve drejtësisë, pa tjetër. Pavarësisht presionit dhe paralajmërimeve nga Athina, Rama nuk u tërhoq nga qëndrimi i tij as për Fredi Belerin, kryebashkiaku e zgjedhur të Himarës. Ai tha se për sa kohë që ushtron detyrën e kryeministrit, askush nuk do të bëj presion mbi drejtësinë e re, qoftë majtas apo djathtas.